Përshëndetje të dashur shikues. Mirë se keni ardhur në emisionin Rrëfimi juaj në MCN. Ditën e sotme ndodhem në qytetin e Cerikut për të dëgjuar rrëfimet të një 70 vjeçare, e cila jeta asnjëherë nuk i buzqeshi. Donte e zhytur në një varfëri ekstreme. Historia e saj do të nisë në moshën 18 vjeçare, e cila do të kryente një operacion që do të ndryshonte jetën. Kemi zgjedhur të dëgjojmë rrëfimet e saj për të nxjerrur në pa rëndësinë e jetës dhe se sa ne duhet kujdesemi për të. Për më tepër, le të ndjekim një insert të përgatitur për të kuptuar akoma dhe më mirë historinë e saj dhe do të rikthehemi sërish së bashku për të dëgjuar rrëfime. Vajta me këmbët e mia, edhe pak akoma do na marr kujdes. Nuk mban të çepje më trupi. Pjesa e degeni me efrat më në la, i kushtu. 6 vjet tha, nuk do ta martosh. Pse e ta nana? Ajo tha është e kalbëzyer tha. Sa prej nesh e ka gjetur veten në situata të tilla, ku besimi për të ndrequr diçka të bëj të përfundosh akoma dhe më keq. Kështu fillon dhe historia e Hyre Braus, e ardhur nga një familje masakruar çame në qytetin e Cerikut. Banesa e saj e parë do të ishte poshtë një ure. Pas shumë tentativash, Partia Komuniste do të jepte një banesë me plot ëndra për të ardhmen dhe e bindur për të ndryshuar fatin e jetës së saj, donse ngjyrat e jetës ishin të zymta. Ajo ishte plot ngjyra. Do të ishte vetëm 18 vjeçë dhe shëndeti hyres do të përkeqësohej duke detyruar të shtrohet në spitalin e Elbasanit. Mjekët, të cilët kishin shumë dyshime për sëmundjen dhe mendonin që shkaqet ishin të shumta, vendosën që të gjitha pikpyetjet e tyre t'i eliminonin duke kryer një sër operacionesh në trupin e saj, duke sjellur kalbëzimin e trupit. Ajo do të qëndronte 6 muaj me bark të hapur, pasi qepjet nuk mbanin, ku disa organe dolën jashtë funksionimit. Nuk do të mjaftonte kjo, por Hyre Braus, nga antibiotikët e shumtë, do të kalonte në një reaksion. Donse ende jepte shenja jete. Ajo do të shtrohej në morg dhe e gjallë do të shite se si mjekët po kryenin autopsinë e saj. Ka qëndër hyrje vllajt, i cili pas një përleshje me mjekët mundsoi që motra e tij të shkonte me urgjencë në spitalin ushtarak të Tiranës. Pas një viti mjekim të vazhdueshëm, Hyre Brau kishte filluar të rikuperonte veten, por mjekët nuk jepnin shpresa. Nëna e saj vendosi t'i bënte një fotografi që mendohej të ishte e fundit, por mrekullia ndodhi. Hyria del shëndoshe mirë nga spitali ushtarak i Tiranës, donse mishi i saj kalbur ende nuk ishte rikuperuar totalisht. Mjekët këshillojnë nënën që Hyria për një periudhë 6 vjeçare nuk duhet të martohej për faktin se mishi i saj nuk mund të përballonte 7 zanin dhe barku do të rihapej sërish. Vitet kalonin dhe plagët po mbylleshin, por fjalët e njerëzve fatkeqësisht kur nuk u mbyllën. Ata shikonin si një fantazm që ecte në qytet dhe çdo djalë që do të vinte për të kërkuar dorën e saj për martesë, do ndeshje me fjalët: "Të sëmurën do të marrësh. Ajo nuk lind, nuk është për familje, është e sëmurë." Një familje e madhe, me 8 fëmijë. Jetesa ishte tepër e vështirë. Kunetët që do të flinte pa ngrënë do të ishin të panumërta. Kryetari i këshillit nuk pranonte ta fuste në punë pa përfituar seksualisht ndaj saj. Lutët e prindërve do të ishin të vazhduar, pasi shëndeti hyries nuk po merrte rrugën e duhur. Nga kjo situatë e krijuar dhe me një bark të boshatisur, Hyrie Braho vendosi të djeg veten e saj me vajguri, ku fatmirësisht ka qendër hyrja familjarëve që bëri të mundur që ajo të shpëtonte. Pas viteve 90, Hyria do të shkonte në Greqi për të punuar, duke bajtur një zonjë të moshuar, por dhe në shtetin grek sërisht operacionet do të ishin të pandara për të. Ajo do të operohej për shkak të një numri të konsiderueshëm gurësh në tëmth. Mjekët grek që operuan, kur pa mbarkun e saj të çarë në mes, u habitën, duke u shprehur se në kështu nuk ktherin baktit për festat e fundvitit. E detyruar të kthehet në Shqipëri, ajo do të jetonte me skamje dhe varfërisë ekstreme, e vetme, pasi asnjëherë nuk u martua dhe të krijonte një familje. Ajo sërish mundohet t'i jap fund jetës e saj, por që do të shpëtohet nga fqinjët. Siç duket, mjekët dhe sot për shëndetin e Hyrie Braus kanë ende dyshime
duke i dhënë mjekime të kundërta, së i shpresën do të gjente në mjekësin greke. Kjo është jeta e Yrie Braus, e cila kërkon të shpëtim për jetën, por u kthy në një eksperiment për mjekët. Jemi rikthyer nga inserti i përgatitur dhe jemi në banesën e 70 vjeçares Yrie Braus. Yrie, faleminderit që pranuat ftesën dhe jeni pjesë e emisionit Trofimi juaj. Si nis historia juaj? Nga do ta nisim ne historinë tënde? Nga ta nisim? Fol, dit përgjigje mund. Un jam kur i thon një plak pa njeri. E martuar s'kam qenë asnjëherë. Me vuajtje shëndetësore, sa vjet që jam, aq kam vujt. Me gjitha të punë, kam punuar në fermë. Por me 10 operacione në trupë, mos harro. Kur vjen puna tani, 70 vjeç, me 100.000 lekë që ka do bëju. E vetme. Qarë do bëj? Unë e para punës sot, s'kam as ilaç as gjë. Unë e dyta, kam që dje pa bukë. Ta them drejtën, pavarësisht se thash, mora djatë, ke goja dje. Me gjitha të, unë shtetit nuk i kam kërkuar as shpi, as punë, po të paktën, më japi co bukë, sa të vikua të desë. Unë du duat që da njës historinë tënde, keni qenë në moshën 18 vjeçare dhe jeni shtruar në spital për të bërë një operacion. Mund na i tregoni? Hyra për një, kur i thonë, në moshën të marova gjimnazin. U smura, u shtrova në spital në Elbasan. Atje hyra për një operacion në zorën 3. Po hyra se thoshin ka apandesitin. Hyra, do me thënë, njerë thanë apandesitin, njerë thanë nga trim zorës. E me gjitha të, më hapën për 3 operacione. Pastaj, erdi koha që nuk funksionoi operacioni. Dola në spitali, ndajta një muaj, dola në spitali, vetëm punë ferëm, se unë nuk i dija që duheshin në raportër këto kushidime. Pastaj kalama. U smura prap një të marë, një të mështruar ato, se mori. Operacionet mas një kohë morën një infekcion vetë vetiu. Si duket, ka qenë dhe e pas të fare luar sala atere. Filoj gjysma e trupit mu skuq mua, edhe më dhimin në operacionet vetë. A, thashëm, merë nëna vetë e vizit më qonë në spital në kirurgji. Atje më shtrojnë urgjent. Një të marë pastaj, më hapën prapë atje, më operuan gjasme, e zunë këtu ke pjesa këtu, edhe e kanë quar deri këtu. Ja, deri këtu se më dhem kjo në njerë. Ja. Sa ti thosha? Ti thosha unë tani mos... Unë isha në narkoz. Dy herë, deri sa u kalbë. Edhe nuk premtoj qepje, sepse a ju kalbë. Aty do kalonte. Si puna saj mishi që e qepë edhe bie me gjithë qepje. Nga shu isha. Një të marë pastaj ato, se u hap vetë vetiu ajo, s'man të mishi qepje me. Në lidhen doktorat pastaj komision atje, njeri thosht e këshu, tjetëri thosht e ashu, 18 vjeç, 19 vjeç. Arriti puna pastaj, që më morën, më hapën, edhe të rrishin mishin, tup, e hishin bacinel, tup, e hishin bacinel, më lanë hapur mua ata, 6 muaj, se nuk mban të qepje më trupi. Ra, e fragmë, pjesa e degenit, me e fragmë në ra, iku, u shduk. Në e të spital, mas 8 muaj të spitalit atje, do me thënë, unë kaloj një, si thonë, nga antibiotiku i tepërt, reakcion. Edhe thanë vdiqë. Në atë kohë vjen vllai atje me fjalë, vin njerëzit e mi, bie derës, ai unë isha siç më tregojnë ata se unë s'isha njëri. Vetëm që dridhesha kështu. Ke parasysh dridhesha. Në atë kohë vjen për të më bërë autopsin i biri Jashar me zengjiut, agron me zengjiu, sa ai më ka tandisi kështu.
Një të marë vla, një të marë zvar, një të hedha atje më të anë. Shpejt thanë ata se ka kaluar reakcion, t'i bëjmë ku në reakcionit. Një vit me antibiotik, e di çdo të thotë të hash një vit penicilin, ku she di se sa haja ditë, se unë s'haja, 8 muaj nuk hangra. Sa doli kjo zhapa e gjuhës raposht. E mirë, një të ardhë perikliu në atë kohë dënohesh perikliu e shkret, një të ardhë perikli sheti, po ta keni dëgjuar se ju jeni të vegjël, nuk ja keni arrit. Një të marë, më pastroj mirë, laposi me nanën, pastaj me prindët, dhe e merë një thë të qoni spital ushtarak më dha i rekomandimin. Momenti kur erdhën familjarët e juve në morgë, juve e hapët ishit më thë? Hapër, hapër. Pra na i s'kishin në shuat, a isha e hapunu. Pasaj sim ka të ndisën mjekët mua, nuk duhesh operuar. Një i dyti e shumë i vështirë, jo të tre, se ato priten venat e gjakut edhe s'ka qarkullim gjaku me. I thoshe ati, do shpëtojun, doktor, do shpëtojun, do shpëtojsh, do shdaj. Ata thoshin me frikë për të dhenë shpresë, po edhe ata, kur erdi puna, në bas 4 muajve, u bëra njeri, por nuk mu zu komplet, ishte kaq e hapur. Do me thënë, nga kaq, u afrua mishi. Edhe më dhanë kur, që erda në shpi, më morën në shpi, më dhanë kur me vete, do t'a mjekosh. Urimi ishi me i fjalë, u bëj kuq si puna asaj atje. Nuk ishte më si mishi kalbët. Ju bëjë një familje madhe, vlezërit, motrat, prindrit, si ndiheshin atyre ku të shikonin ty? Si ndiheshin, më shpytë me. Më shikonin këshu edhe bënin si kur ju mos më ifshin të kuptoja se unë rria më bindet fikët, rria se dhe narkoz njerë. Kur thonë edhe mjekimin që kisha e kisha me narkoz, serbirë. Fusin narkozën që mjek bërri. Ata i thoshin që 5 vjet jetë humë kjo. Shpresat që hyria të jeton të ishin shumë të pakta. Familjarët, të cilët mendoni që do të humbisnin, u munduan të nxjerrni në foto, e cila mendohej të ishte e fundit për të. Por mrekullia ndodhi, edhe hyria arriti të mbjetonte plagëve të hapura, por ajo nuk e dinte që kishte kaluar një vit e shtrirë në spitalin ushtarak. Për të vdekur më kanë nxjerr atje. Do me thënë, s'ka jetë shumë. Edhe merë një goca gjajës nanës më nxjerr. Vi nga Tirana, kam dalë Durrës atje, vi nga Tirana, për t'i kur për t'artë në shpi. Edhe thanë ata, japim shpres, nuk japim jetë. Edhe të regon të lapos e shnana me gosë në gjajës vetë. Unë më shtrire vdekur e pavarosur. Hyra 70 kile, dola 39 kile nga spitali. Një të më marë pasaj kjo goca gjajës, një të më nxjerë fotografi, edhe më shikonin të këshu. Pse më shikonin, thash nanës, unë nuk prill është, thash prill hyra ja sa ditë kam. Atë ke që nana tha jo, po prill i tjetër i ku tha që hyre ti. Se si majtë edhe asaj, po qatë. Hajde tha se do i kim dalin fotografi, tha, e kishte aty afrë, si ku dalësh këtu, aty ku keni lënë makinën ju. Nga krau njëra, nga krau tjetra, mi rëgloj flokët qyqa atje dhe më shikonin këshu. Edhe më mori më nëzorja i fotografisi, ma si kohë, hajde meri pas nesër, i thaj. Vajti mori pas nesër, kjo se ndetëm neve një javë atje, do i këshi me tren, me qavë, i kja do të me tren. Pas përmirësimi të trupit të saj, mjekët këshiloj nënën hyjuries që për një periudhë gjashtëvjeçare, mos të martohej, pasi trupi ishte ende i kalbur. Ndonë se vitet kalonin, dhe gjëndja e saj ishte duke u përmirësuar, fjalët që njerëzit në qytet nxirrnin, bën të mundur që hyria të mos martohej kur, ku dhe sot, është duke vuajtur një dënim të padrejt. I tha, do të mbash 6 vjetë, tha, kur dolë, para, do me dhe në para se ti këshim shpi. 6 vjetë, tha, nuk do të martosh, pse, tha, nana, po të ketë tha gjera nga, do me thënë, nga mitra, nga këto, hiqan i tha, s'ka problem. Jo, tha, i këshu ka qene palosur, ajo, tha.
Ajo tha është e kalbësyer, tha. Do vi një kohë, tha, se është e rregullt, tha, për të lindur, për të këto, ajo do havet prapë, tha. Të paktën të kaloj një 6 vjeçar, tha. Në vend, tha nana, e mirë. Lave mua betë, ne, po nuk më tha në atë moment, se. E pa që dola në punë, më tha mua, jo në punë, të gjenjeva, kam ikur shkollë të kuzhinës. E, më quen shkollë të kuzhinës mas 8-9 muash pas taj mua. Hyri, tha nana, do të temi një lafe, tha ullu atje. Haj, tha shumë qarë ke, tha nana të të dërgoj lekë, se në atë kohë nana kështë dalë pension si nënë me shumë fmi. Nuk kam, tha. Do shesë ca gjera, tha jo, vathët e këto. E do të dërgoj nana lekë, tha, mos kime rakë. Nuk e kam problem se unë shkollën se kam e lekë, tha shë. Të veshët vishta, do e të kesh kujtes, tha, shumë ma të rëgoj, ta mamë, si që. Tha se nuk të ka zënë mishi mirë akoma, zdiheta. Hoj nane, thash, qar flet? Për martes, jam uni, thash, hoj nane. Sa janë këthyër këtu, i thash, se nana, prindët e mi, thoshin të drejtën. Ti bjene e kërkon, thoshin, po si? Mas operacionit, pse nuk vazhdove që, okej, okay, gjërat po ecin mirë mas 5-6-7 vitesh, përse nuk tentuat që të martoshit? Shtej. U marrë vesh gjithë së rrigo, këtë marrësh atë të smurën, këtë marrësh atë të smurën, atë që vdiqë dhe unë gjallë prapë, s'na kalën kjo neve, në atë kohë të Enver Hoxhës. Shë smurë, thoshin ata, asë një nuk të vindë e dorë, thosht a ishi sa e mirështë, është smurë, thoshin. I kështë kam dëgjuar vetë me vesh mi, a i tjetër thoshtë, jo, së është smurë, se unë meta me këta, bukuri që shef këtu pastaj. Pas një incidenti të ndodhur në Tiran, plagët e saj në bark do të rihapeshin, dhe sërisht, Hyri e Brau do të shtrohej në spital, ku ambientet e ti ishin makthi me i madhë për të. Fatmirësisht, çdo gjë do të rikuperohej, pas përfundimit të studimeve me rezultatet të larta, Hyria rrëfen kalvarin e vuajtjeve për të nisur një punë. Shokuese do të ishte ku kryetari i këshillit në Cerik nuk pranonte ta fuste në punë pa përfituar seksualisht ndaj saj. I kanë shkollë Tiranës, ndeta dhe 15 ditë shtruar në spital, po nga kjo se si ishte mbyllur akoma, shkita unë, ajo u shqye. U shqye, po jo shumë, plasu gjokë, bëmë kej se tapeti që është poshtë, u trema jo, drejtoresha shkollës, s'ka gjaj, thashu, mos u tremni. Një të më marë më shtruan ata, më filluan, se nuk u shtrova në ushtarak, ku isha, në spitalin ku ikën, ku tham, dje ishte në kino studia. Atje qëllon një mjek që kishte qëlluar asistens këtu në Elbasan qëllon atje, këshin transferuar atje. Edhe aji foli për të gjitha, po të shfarë, tha jo, s'kishte një vetë punë, tha, ati Xhep Basha, drejtoreshe shkollës dhe antare plenumit gruas. Ta siguronin me punë atje, tha, po e prunë këtu, tha, me barkë të hapur, tha, nuk është gjynafë. Vinin, më shikonin shoqet, u shërova më shpejt atje, po kam një veti, në zorë të trash më ka marrë në gjitje pjesa e mishit, të diafrakës nga që s'ka gjetur këshu, dhe me thënë, si që ma thënë ata që më bërën atë, tha shumë, nga deri tani, do vi një kotha që do të dhemi. Tani ka sikur ka filluar një qik, më unë ja kam le një diçka e tjetër. Po spate, dorish me duar për pjeti. Kur s'ka a i tjetëri, kur s'ka armë që është i siguruar, nga policia i manë duar të lartë. Po të kjetë gjë i manë të pshetë, amra. Edhe këshu është edhe i smuri, ke mjeku. Edhe, si për fundim, pasaj dola në spitali, e mbarova shkollën, mora kategorinë 5-6 në gjasë me mërshin punë. A kishe diskriminim këtu në qytet, më thënë, kishe persona që nuk donit që t'ju fusni në punë? Kishte. Kryetari i këshillit ishte i parë. Se ta thashe dhe dje, po më vjen dhe zorë, ta them prapë, zotë. Bemi dola në spitali, unë veja kërkoja punë. Në atë kohë që veja kërkoja punë, kishim një kryetar këshilli, a i na e dinte dhe sa luk kishim shpi, se këshu ques, ishim me një murë. Kur a i këshilli tjetër që erdi këshiltari tjetër, kryetari tjetër,
Ai kujtoj se ka piqellin me dorë si puna atit të kuksit. Ka pasë kotin Berogjës, mos kujtoti. Edhe i thot, Hajdar, thot, se Hajdar e quani këte që kam njit muret, që kisha me këte kryetarin e parë. Pa i kaluar në përshalu në ato, thot, su i hapun. Qa fleti, thot, a i moshe madhe, kursa i ishte mëri. Qa fleti, thot, kujtim, se kujtim e quani, kujtim e thot. Ke ato kurën e kurës, thot, se ato të dënojnë, a, thot. E, mlidhet komisionit tani për komision që është në atë ko, vete nana kërkon pun për ne, se e thot, dile, mos i qo goca të kërkojnë pun ik vetë. Ku do vesh me na, do vete thajo deri në këshill. E mirë, prit ne s'ka, prit, s'kishim buk të hanim shpi, të të kalamaje, vetëm, nana ishte pensioniste, babaj doli më për para nga nana. E, mirë. Një të vajtur unë dhe përgjoja mrapa derës, si puna spionit. Juve thoni, tha nana, Kosova, Kosova, tha. Kurse unë e kam Kosovë për buk në shpita. Kur ju turë në anëstima, tha. Qafletie, e kam për buk, tha, s'kam buk, tha, në shpita. Ju thoni Kosova, tha, që kishte... Lufta, ku di unë që kishte në atë ko? Jo në 95-ën, 99-ën, 70 e kusurën, jo, 86-ën, 87-ën, kështu ka qenë. Edhe, e mirë, një të shtyrë derën unë, e ka marë nanën cvarë, thash me këta, mos, me këta këtu qenë, thash, mosëri, që do më bëjnë më shumë, thash me vete time, do më fusin burg, do hajnë so buk. Ta them drejtën. E mirë, e mora nanën i, ka filova bëra dërë, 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 atje, ja u ktheva për gjigjen me i fjalë. O, tha, pse qaj e ti, tha, unë si jam asgjë, tha shumë, ju qar jeni, jeni ata e thash që do nga kaloni ne në përshalë, s'na kaloni do t'i thash. Kur t'kalosh të tam, i thash kryetaret këshilit. Edhe motrën të ndë, i thash, atëhere, i thash, shikoj me bëjmë, po të të shofun t'je mund dishmitare ka shi atyre. Edhe mora nanën prej krahësh e dola jashtë, po dridhesha, se kisha gjithë ditën pa buk, edhe pun nuk mi ipshin asë në ferë. Ja, po t'a theme dhe këta. Unë ngrit nana shkret, erdhëm në shpi, unë qaj ajo thoshte mos qaj birin anës, mos qaj birin anës, do gjem. Vetët e një komshi, merë lek borç. A blen, i thash edhe këtë se ishte një tjetër, po në lagje e kisha. A i vodi goca atit në universitet në Elbasan, atë e qoj brigadierën fer, po të kishte vjetë, thash në një gjena, në ne, i thash në ishim burg sot, vodi studentët atje. Teksa vite tiknin, shëndeti i saj gjithmonë mbeti i njëjtë. Lotët që rridhnin nga prindrit e saj çdo ditë, varfëria dhe skamja ishin ulur këmbëkryq në shtëpinë e saj. Ajria, e pa ngrënë prej dy ditësh, vendos të kryejë një vetvrasje, duke djegur veten e saj me vajkuri. Do e shata diqja se kur s'ke, s'di ku t'vesh, s'di qatë bësh, s'di, s'ke. I shikoja prindën këshu qanin. Qa të bëja më? Punë s'na i ipnin. S'behesh gje, jeta i keqe, nuk behesh. Mos t'kesh tash, mos t'japin punë. Mos t'kesh mështetje, do me thënë, jo familjare, se unë kisha. Mështetje, për shemë, më mershi me t'ugurt, me t'mirë. Po, vinte vlaj me kem, me këpuc, me balt për jashta, nga që s'kishim neve, unë merja kaq bukë që mi ifte nana, e bia thekesh, thatë, të thekesh i themi të piqet. A i binte më merë të më hante se ishte më i vogli, unë i thosha re gomarë pse erë të më hante bukë. Kam qenë edhe një muaj me rjedhje gjaku unë në sytë, ja nga i, nga ky. Pse?
Pse e thash gomar dhe me hangre bukën, me hyre me këpuz. Nana mosore se kanë dy ditë pangre, qarë bërë në reqë. A i re, mashku, unë isha 20 vjeqë, më shumë më pak, ky ishte 15 vjeqë. E hodha robave komplet, kemën e kam të djegur unë. Se kur dolëm për jashtë ata, i kështë marrë plak trupi, vetëm kur mi hoqë i vlaj, ky i vlaj madhë, robat mi shkiti i këshu një të marrë, se kishim ujë edhe jashtë atëre. Një të mbuluar me batanie, e jam djegur dhe në qikë të lartë, po kema mu dojë shumë. Kjo mu dojë 25%. 25% një olla këte i kam, po arritën shpet ata se ku shkaloj aty në verandë. Avliki, themi neve, lagja, se ka qenë lagja shpikte, edhe kaloni njerëz në mes. Edhe thaj, bërtitën ato, unë isha për jashtë i këtësisë. Se kishim një guzhin në formë leje. Ke parasysh, dilshim nga dy dhomat edhe hyshim ka jo. Pra naj, isha brenda, unë mendova dhe këtë, t'jem brenda, thash, unë do digjem unë, po do digjet shpit. E mendova dhe këtë. Edhe një të marë motra pas, ajo nana pas taj, qaj e bërtite, më the tash, ushtrova këtu në spital. Pas viteve 90, hyria Brau, për një jetë më të mirë, vendosi të punoj në shtetin grek, së bashku me motrat dhe vëllezrit e saj, duke mbajtur një të moshuar, dhe pse trupi saj sforcoi çdo ditë, ajo këtë sakrificë, ja kushtonte shëndetit të saj duke bërë të mundur blerjen e ilaçeve. Vlezrit kishin ikur në 89, njeri. Kishte lënë punën metalurgji, një shok ju vra, një shok ra në gremin e mori atë shokun, edhe ky vrrrr, e si vetë, shpëtoj ky. Këta kanë ikur që në 90, në 89. Ne thoshim do na internoj, se shumë e frikë, do na internoj sot, do na internoj nesër. Filanin tha nana e prunë të vdekur, u shkri bora, vajtën e morën, se ishin në këtej na Peshkopia. Na Peshkopia, këtej na malet, ku dhjun na i këshin rënë. Se kuj kështë që në shtara, ne, vlaj. Kër erdi puna pastaj, vlaj tjetër i ku mrapa 92-shin i vogli, unë i ka në Greqi në 98-ën. 98-ën. Me një plakë. 3 vjetë që punova atje, merja 350, merja 120.000 drami, pastaj doli euro, vitin e fundit, merja 350 euro. Ishte e vështirë? Sa e vështirë, më mirë të vdisje. Ngrieshe mjes dhe e laje dhe ndroje. Ngrieshe ndrek dhe e laje dhe ndroje. Ngrieshe ndark, kur i thonë lapes, dhe e laje dhe ndroje. Plus ushqimi që donin të hanin, plus gatesa që donin të hanin. Kur ngrihesha në mëngjesun, kapja gatesën njerë, pastaj kapja plakën. Unë s'haja as bukë as gjë. Edhe si kur të kishtë atje jo që edhe ajo familje ishte shumë fukara, se e kishtë katanis një djali vjetër. Los të bëgjose dhe e kishtë katanis në atë të regje. Pra naj nuk merja lekë shumë një. Pastaj, po të veja kja ato me lek shumë, unë si bëja do të. Kishte shumë ngarkes. Sërisht vdekja do t'ishte shumë afër saj. Ajo do t'njoftoj që kishte një sasi të madhe gurësh në tëmth, ku me një herë do t'operoj në shtetin grek. Mjekët në Greqi, sa po pan trupin e saj të masakruar nga operacionet e mjekve në Elbasan, u shokuan, tek sa po huan që as baktit nuk i therni në këtë formë. Kur vajta në Greqi, nuk vajta mirë e bukur, punova, si që thash, kur filloj e mëzuri ta më thi pastaj, që më dhim të kjo pjesa këtu, kur i thonë së mundan operacionet edhe në Greqi. Tje erdi a i doktori pa plakën, maroj me plakën, i dha i lachet, letrën e i lacheve plaku, ta shë ta më kanish mi akari, do më bësh një nder, po thaj, shtriu, se kështu kanë qenë divanat. U shtriva atje, ti e ishës më. Qëfar kemë, tha, në fillim? Ta shë tuk, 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 tuk. Shtriu, tha. Kur jam shtrir, nuk është stomaku, tha. Ato i thonë kolit, ta më fitë.
kurse ne koliti themi zorë strash. Edhe më shkoj mënja, në atë kohë që më ka thënë Tirana, do vi një kohë që do të dhemi. Më kapi, më vizitoj, po këto, tha, qaj ke? Kom pa trupin. Ta shkëshu, pëzdoja që iku plaku, doli për jashtë, plaka ishte në dynja tjetër. Nuk, ishte paralizuar, i rënë trumpoz. E ta shumë shumë shumë. Më bëri vetëm kaq. Tha dëgjoj, ti ke kolitin, tha. Nuk i thash gjë qa do të thot kolit, se kisha dëgjuar në njerë. Por, tha, më mirë të kesh gur, si themi ne, si thaj, më mirë, kalitë, tha, na e shish petra, para laspi, tha. Baltë. Këto e kuptova unë, po tani, se ku nuk e dija. E mirë, ishte e premte të shtunën, djelën erdha këteju. Një të bajtur, një të bërë një egu, e bërë atje, la fosa me atë. Hyrje, tha, do të shtruj në urgjent, tha, ti e për të shtruar urgjent. Pse, tha shumë? Ti, tha, me shumë gurë, në tamë, qarë thua, i thash. I thash, do iki, të unë jam Greqi, i thash, aqë më mirë, tha, i e më mirë atje. Vazhdova, vajta atje, ndajta dy javë në punë, zdia nga dheja nga tja maja. Në atë kohë që vete në spitalun, ishin në greva ta. Gjithë mjekët. Unë së them gjithë Greqia. Mjeku që ishte mjekëroje, erdi. Edhe më kontrolloj. Kur shikonin trupin tim, thoshin këshu. Ne nuk thernim as derat që i therim për Kristugjenat. Jo për Pashkët, se për Pashkët therin qingja. Por për vitri që themi neve, ata i thonë Kristugjena. Derat që janë kafshë, është të tërë mjekët ku vajta edhe ku dola morbir, mua më thoshnin, kështure Elvira, ne nuk bëjmë baktit, as derin që e therim, të është për Kristugjena. Sa i bëjë copa, që e pjekin ato. Këto mjekët këtu ishin, po bere qave spre ati Perikliut, se tishte prej këta tjerët, më këshin njedru në kosht plerave. Vajta me këmë të mija, edhe pak akoma dola me arkivol. Kam vajt me këmë të mija unë. E, mirë, mo operuan ata atje, i tha motra, nuk e hapni, qarë thej, tha i, ne do t'ja shkëputim kompleta, në operojnë, ka qëgurë, një vënë këtu. Me garës, sitojnë me fasho, të lidhura, edhe të ngjitura, edhe më nxjerrin krevat. Motra e vogël atje. Hare në thotë, ma, ku i ke gurët, sa do që mua s'më kishe dalë narkoza mirë. Ja, i thash, ku i ke, se unë i bia, se dhe në Elbasan këshu në nxjerë. Ja, ku i ke, ajo nge një shtangu. Erdhën pastaj, edhe nuk më kishin bërë, një vrim ke kërthiza kaq me dy kap, me dy qepura, edhe që amë këshin futur tubacionet për të kulluar gjaku. Jo të më hapshin. Pse tha, ku jemi këtu, tha në 8 vjetën në Shqipëri, tha, ishte një doktor nga Qipra, apo ishte fenomen. Reri janë, tha mua, që kështë e bërë në dërmën, tha, të bëheshe të ngrije palata, tha është për digja. Të ngrije palata. Si ke mbajtur, vetëm pse ishin thari, tha, në motrës të tërë, komision që a ishte, sa ajo do kështë dekur, tha, do ishte haruar i me. Qarë, tha, ajo? Ishte e tharë, tha, e kishin pirë gurët atë lëngun, edhe erdi një mbas me e, gocere, shqiptare, sa gjina me erdi. Vdicë, për një gurë që kishte, vetëm pëse i plasi, në malqin, si më bëhet mishë, se tani, qa di bërin ata? A i po plasi helmi mëlqis, edhe mishin që hamën e ke baktit, helmojemi. A që keqesh. E vetme dhe tre dit pangrën, ku të gjithë e kishin praktisur, 70 vjeçarja vendosi sërish të kryej një vetvrasje, duke u varur në mesin e shtëpis. Do t'ishin fqinjet ata të cilët do ndërhynin për ta shpëtuar. Kjo ishte hera e fundit e saj duke u përpjekur t'i jap fundi jetës së saj. Kisha tre dit, s'kisha të qataja, ta them drejtën. Me gjitha të, ajë, thash unë, do vete ke njëra, thash, kërkoj.
ajo s'kishte ardhur. Kja kulloria, ika. Ajo shoqja ime kishte ikë në Greqi, sa atje marë, sa herë, po... Edhe erdha shtëpi, qa do bëj, kurse këta ta tregova, këta s... Një të marë unë pastaj, po rria. Ma të rrish dy ditë pa bukë vetëm me ujë, e ti si është. Se keni përvur dhe mos të rrimshin. Po më mere shinman, thashi shalom des. Shalom des. Më kujtua diçka tjetër, thash, nuk ja fun edhe unë jetës. Ka kush do presë më, thash. Një të vajdo, një të malitar, një të marë, një të shtërnuar, era. Se janë ato që ngrin, janë të hola, që ngrin pëshë të rëna, i ke parasysh. Edhe ato i kam sjellë nga Greqia, nga këta që punojnë në për... Si tonë frigorifera, që ngërkojnë ma unet. Sot e mbyllë atëra nun, kur sa të dite, e harroba hapur. Ajo erdi, kjo komshia, unë në zhjeva, bëra star, mos kishte ardhur dhe 5 minuta unë shë vdek. Erdi ajo, bjerë derës, bype hapi. Si shtregon ajo, tani ba unë si shë një një Au, au, ju, au, dollën gjithë, tha jo. Dollën gjithë, tha, kap njeri, shumë, tha, për të shoqin, tha, të hoqi për të rriti lakun, tha, fyt, atëherë bërë njerë. Shumë, tha, amma na fityra ishe bërë, tha. Qa ishe bërë, tha, shumë? Unë e pash vetën si ishe bërë, mra, pa dy dite. Më mërëm që e spital, lajmëruan, se kush lajmëroj policin, ta theme dhe këtë, erdi policia, pa hyri kush, përse, për i që për asë gjithë, thash mos fatja. Asë një, thash, vetë të mos fatja. Sepse unë kam lindur e fukaraj, thash, do vdes fukara, po jo kashi, thash, se më pleqëri është më keqë, unë dua një ilaci, thash. Bërën polita, që të bëni? Që të bëni? Filluan ata po i flisin, vështaj, unë ngritë kjo më dha 100 euro, vjen një shoqja ime në Greqia, ke i vlajtë tu, Po familje, jo ka ndimu? Motra të lezërit? Kur ti veta asaj nane atje afër, në qofë se më ka ndimuar njeri. Kur ti veta asaj nane, edhe e di në gjithë, se po jo themë si qumat. Edhe laj, lekët që më hodhën për nanën, mi mori një motër edhe nga i nati, do t'i apësot, do t'i apënese, ata kanë 15. Sa heri kishë pëtuar vdekjes? Njëherë, ta zëmë nga fundi, këtu, e njëherë atje, dyherë, dhe njëherë spital, treherë. Treherë. Ta një zbesoj, kur su ba dite, s'ka për të bërma. E mbjetuar nga vdekja dhe dalë fitimtare më shumë se treherë, ku shumë persona do t'a kishin te për të vështirë. Sërisht kalvari i vuajtjeve për 70 vjeçaren, Hyrie Brau, do të vazhdonte. Mjekët në Elbasan, do t'i jepni një ilaç të gabuar, ku sot është pothuajse paralizuar nga këmbët. Vitet kalojnë, dhe ëndra e saj për të pasur një familje asnjëherë nuk u plotësua, asnjëherë nuk dëgjoi të qartë një fëmijë në krahërorin e saj. Në tërvuajtjet e jetës, kur nuk pati një shpatull mashkulli ku të mbështeti, dhe kjo, vetëm nga disa mjek, të cilët prindrit e tyre ishin me pozitat e larta në Partinë Komuniste dhe vinin të dehur, apo të acaruar nga humbja një loje bigjozi në ambjentet e spitalit. Më dhan direkt, unë kisha dy rruzat të nxjera, ata më than ke ramatizëm, nuk e di se si e than atë lojnë e ramatizmës. Mua thash nuk më dhamin kockat, mua më dham vetë mesi dhe më mbledhin, më mblidhshin kështu, nevri. Nga që isha rëzuar, prekte kjo këtu. Me gjitha të, mora unë në shketa. Vajta me arë kortizon, 36.6 mg, ke doktori ramatizmës kjo. Në mëngjes, 36.6 mg drek, 36.6 gram dark, logaritet i tani, 2 vjetë. Erdha u bëra
Nuk e di sa të them. Kaq. Sa ajo është shkret ilaç, t'jep edhe buk. T'jep të hash me fjalë. Si puna derrit. E mirë, aty vjen kaq. Isha në shtëpi unë vitin, do me thënë një vjeçarin. Se... Dhem ka që tuk. Sketha i, ke vetëm dy ruzat të nxjera, tha, ato prekin ke nervi, pra ndaj të mblidhen këto. Mblidheshin duar, kemët, bërtisja unë si shtët, kur prek të këtu. Se, të, mua më thanë për operacion në Greqi, jo më thanë, mua nuk do të bësh operacion motrat e vlezrit, jo se na vjen keshin, po do ngeleshin, kush do të bëju smet. Se zdje si të merë, se ti e coptuar je nga të katë ranët në tablaj. E i vogë. E, mirë, ngrihem një vitë. Erdi a i më dha 5 copë gjelpëra, u bëra sa mire. Ndërmjet këtyre i bëra. Edhe vazhdova prapë kurën unë. Jo ti thoshe a këti, tore kaci, shiko që më kanë dhenë doktor kacit, kastriot belshit. Shiko që më kanë dhenë. Me gjitha të e kisha shpresa se do i kjo. Vjen motra, dërgoj njerëz këta, hypin makinë, iki, se sisha ka qkeqë. Iki vetë në Greqi, mas një kohë e bëra skamer, kockave, bëra gjitha, vetë e ke doktorën, mblidhen të tre doktorët edhe më thonë, ka që ramatizm, sa ke ti, kemi më shumë ne. Ty të ka dhenë ilaçin e fundit taj, ne këtë ja japim një që do vdesi tani, do vdesi pastaj për të qetsuar. Ke parasysh, më thanë mua, për të qetsuar, tha, japim këtë. Edhe i merë, hop, si që kisha në qantë, i hedhë kosht plerave. Me jep atë kutin që të tregova, dje. Eja e bënte 3 euro, unë i merja nga 100.000 lek, nga 70.000 lek, nga 80.000 lek, si që donin farmacit, më falë, si që donin farmacit. Edhe më thoshin, mos i merë, atje merë i këtu. Oh, moj nan. Një kapsul do pia në mëngjes dhe një kapsul do i pia mbas bukën darkët. Në darkët ishte, si them ne të qësonte edhe të merte gjumi. Kurse ditën ishe ka ilë të ngrije gjithë e mos më dhimë të asgjë. Por tha, duhesht të operoheshta sepse ty tha këtu në mes të kanë dalë dy ruza tha, po është në shkarje dhe e treta tha. Sfajta motra, nana me u ktheva, do me thëna ishë ndeta se s'kisha as letra. Erdha në shpi, mire bukur, do iki thoshja unë, në kohën e kodit, covidit. Do bëja dhe gjelparat, bëra dhe gjelparat mire bukur, unë blokova fare në kema, përstaj, në ekonomia, përsa shu, hajde këta, hajde këtu, ilaqes më qoj njeri, që u katandisa kështu si jam sot, dhe kur pina njerë se është qetsu Skodra Moli, po mua nuk më bën mirë vetëm në zemra, se më jep rafje të forta, tensionin e kam, një pjesë, një damari zemrës më është blokuar, jo tani, si duket në ato ko. Ma tha dhe Athina, nuk të është blokuar tani, tha. Pra na e ke tensionin, po se kuptuar, tha, të është blokuar, tha. Tani nga se, tha. Një damar këtu, mua ma kanë prese, pra na e më dhem ana fun, kjo pjesa majtë shumë. Është prer një krec që themi ne, që kalon, aj, ja, kalon aty, nuk e shikon si është bërë ajo, si është fryrë, aty, këtu, edhe kalon këtu, ke diafrag, ke pjesët e veshkës, edhe të diafragës që mbanë këto paqet që themi ne, që thonë, unë nuk e kam atë damari, pra ndaj më është ashtu edhe krau, kurse ke kjo s'kam galo, kam operacion, po. Askush nuk kam ajtë një përgjësi për dëmë që të kanë shkaktu. Kushtë të mante, do vende nana ime që smerë të vesh. Apo do veja unë, nga mjekësia, jo se smerja vesh. Por në atë kohët, ta të qonin burkë, si që the dhe ti.
për një diçka hiç, çon burg. S'flisje dot. Nuk flisje dot. Një. Pastaj njeriu që niset në mjekësi, niset se do shërohem, do kem jetë. Nuk niset se vend të pinte i biri agron me zëngjiu edhe vinte natën na operonte. Vente loste bigjos të lujtura trut. Vinte na shikonte natën. Sa i tha infermieria, ore, kjo tha erdi i mire bukur. E tha, ku të beja? Ku? Si e me gjinoshi tjetën jo? Ma parë me familie, e martuar sot. Familie, shkoni mirë. Jo, vetë ti do më thënë ku ishe re. Ishe re. Unë mendoja parajs jetën, nuk e mendoja kështu. Parajs. Thosha, do maroj shkollën. Do dal njeri me shkollë. Basi do maroj shkollën, thosha unë. Do bëhem njeri, thosha, familjar. Kush është pishmani jotë më i madh? Pishmani im më i madh është kjo që më ka të ndisën doktorat shumë. Se u ka të ndisa kështu pa njeri. Familjare su bera, kur? E dashur su bera, kur? Qa tu është familje së pata kur njetë? Pakësh? Pakësh? Edhe që veja hyja në për shoqëri, për shemull, me gocat me këto, asë njësë më besonde. Ja. Sa që farë kërkonsë? Ole, sot kërkoj vetëm një ndim, të marra të ojlache, e tajnë së mbukë, rehat, asë gjë më shumë. Shpi nuk dua, si kur edhe jashtë ble. Tu i tori në banesën e duaj. Nuk do më zjerë jashtë, a i vogli është më ndryshe. Nuk do më zjerë jashtë. Dere sa të mëllë sytë.